Sal de tu nido, paloma linda, anda y prueba tu volar. No tengas miedo, mi palomita, que nada te va a pasar. Anda y prueba tus alas bonitas, sin que el temor te limite. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Jorgjina dhe sot do kemi një video të re. Sot është data 14 shkurt, kështu që uroj të gjithëve gëzuar ditën e verës. Ditën e verës i thënë që këtu në Angli, se koha shumë e zymt. Ishte diell në mëngjes, ishte goxha bukur, pavarësisht se është ftohtë, temperaturat janë të ulta, por tani ka ikur dielli dhe është totalisht gri. Videon e ditës së sotme do ta nisim me një pako. Po ç'a pako jo do thoni ju? Më ka ardhur dhe mua zarfi i zi. Ne është bërë mendja zarfi i zi na Big Brother, se bëj shaka. Kemi një pako të re. Kemi disa produkte të bukura këtu, nga një faqe e re që unë nuk kam bashkëpunuar asnjëherë, edhe kjo është hera e parë, kështu që me zor po pres ta hap. Ka një 2-3 ditë që më ka ardhur kjo pakoja, edhe me zor kam dëruar që ta hapja, sepse kisha dy pako një kohësisht, xhirova videon tjetër, edhe nuk mund të bëja dy pako në një video. Kështu që është momenti i së vërtetës. Si është ajo muzika e Big Brotherit? Po e prisja veta vasha vash, se do thoni nuk ditë presi. Ose si bëjnë gërshërët. E pare e punës njëherë kemi order details, detajet e porosis. Oh, shumë bukur. Tu atregoj që farë janë? Ska ndoj një të dhënë. Ah, po, kemi adresën. Se pa besoj. Kemi adresën e shpistime këtu, kështu që nuk do të shikoni këtu. Pas ka një flet me të gjitha detajet e porosis që ju bëni. Pra në qëse ju bëni një porosi, kjo faqa u asjel edhe të printuar kështu. Zakonisht janë të konfirmime që vinë me anë të e-mailit, po pse jo të mos vinë edhe produktet të printuara bashkë në letër në pako. Vazhdojmë me produktet, janë të paketuara kështu. Këto qeskat janë shumë të lezeqme, sepse janë si ato zip bags që mund t'i përdorësh për shumë gjërat të tjera. Për shumë mund t'i marrësh për udhëtime me vete apo ku diun, se qëfar mund të vendosni. Edhe hapim këtu. Hoba, të shikojmë tani. Të shikojmë tani, kam porositur tre produkte. Interesante. Nuk e di se qëfar është kjo. Është kjo gjëja brenda. Shishi. Pikon kështu, pra qëfar ka pakoja? Ka këtë gjënë që asë kjo nuk e di se qëfar është. 3 meter. 3 meter, thot. Pastaj kemi. Ups. Kemi këtë ripin e zi. Po pse, pra si tarë në gjë me rip të zi unë? Kemi dhe këtë. Që unë nuk e di se qëfar janë këto. Hapet kjo? Kemi këto të dyja, që deri tani unë nuk e di se qëfar janë. Dhe hapim këtë gjën këtu, që me shumë mundësi do tjetë... A, pas ka shumë materiat lezeqëm kjo. Edhe këte është si ato të lëkurës. Edhe kemi një pako të zezë. A, që është kështu. Shumë cute. Shumë e vockët. Edhe ta hapim qikë, shikojnë qikë të. Se hapë do të ndetë, ta këtë i në vete ishte hapë. Aaaa, produkti i parë është kë. Kam zjedhër një bërzëllyk, më duket se këta që eshin Lion Bracelet në Mosga Boy, nuk jam shumë e sigurt. Edhe pas ka dhe këtu këtë tagun e vetë me shenjen e tyre. E zgjedha me këto dy ngjyra, më pëlqen shumë kombinimi i silverit me goldin, edhe besoj që kjo do ngjaj shumë mirë te dora ime.
Nuk e di se çfarë materiali janë, duket kështu. Shumë e bukur. Nuk e di se çfarë materiali janë, sepse te kjo faqa, sikurse ju thash, nuk kanë porositur dhe nuk kanë bërë më parë bashkëpunime dhe nuk e di nëse do nxihen apo jo. Shpresoj shumë që jo, por këtu jemi për t'ju informuar për çdo gjë. Faqa më ka dhënë një kod. Kodi është emri dhe mbiemri im, Jorgjina Selmani, unë do t'ua letërshnuar këtu, që nëse ju dëshironi të porositni produkte dhe kjo faqa mund të përfitoni 10% ulje me anë të emrit dhe të mbiemrit tim. Linkun e faqes edhe të produkteve do t'i keni tek description boxi që ta keni më kollaj për ta hapur. Nëse dëshironi të ikni një sy pse jo. Atëherë ky është produkti i parë, po unë nuk kuptova këto se çfarë janë. Mund të më thonë njëri, do të thonë është një rip. Dhe është kjo. Digjë njëri çfarë janë këto të dyja? Tani vazhdoj me produktin tjetër. Produkti tjetër është kështu. Dhe ka përsëri të njëjtën. E lexo ka se çfarë është, tani e pash. Ka përsëri të njëjtin paketim. Kjo është shumë e lezetshme, kjo hapja kështu më pëlqej. Edhe përsëri e njëjta gjë edhe me këtë tjetrën, edhe këtu me këtë të zezën. Son cute i kam bërë këto të voç flak kështu. Do shtjellset. Kjo është versioni varse i bërzulykut që sa po patë. Edhe më duket se kjo ishte si choker, ishte nga këto varset e ngushta që rrinë për qafe. Është identike si bërzulyku, gold me silver, të dyja njësoj. Njëra varse, njëra bërzulyk, i mora set. Ati të web ishin të ndara, po unë zhjela shtimëria set. Si do duket? Oh, dukur ka shumë e bukur, a? Si thoni? Shumë e bukur që nga. Shumë e bukur. Mos e bura qik ngusht, po ideja e këtyre chokerave kështu është tjetë pak e ngusht për qafe. Po mund të bëhet edhe besoj diri këtu se kishte një qik hapsir. Ka një kështu litar këtë në brapa që mund të lidh edhe një qik më të madhe. Shumë e bukur. Shumë e bukur. Për qek a jërë zakonisht shumë. Të vendos edhe bërzulykun, shpresoj që të vendos vetë. E vura po se vë do të mirë, se mbërthej do të, më shka si nduart. Po ideja është i duket kështu. Kur të vjë Albani, do t'i them të ma vendos e mirë, edhe do t'o tregoj. Ka akoma hapsirë për t'a vendosur edhe për t'a bërë më të ngushtë që t'jetë fiksa dora ime. Edhe kjo që nga shumë i bukur. Edhe njënë kështu. Njështë shumë bukra, më përqenjë shumë dhe rita një të të dyja. Dhe gjëja tjetër që ka marrë, që u a thash, është për motrën time, është këtu. Përsëri e paketuar një loj, dhe këtu është një bërzulyk tjetër, që nuk është për mua, si kurse ju thash, e të zjedhur motra ime të faqa webi, që pari të qente. Edhe, të shikojmë. Okej, një bërzulyk super i thjesht. Motra ime është shumë basic, do gjëra shumë të thjeshta, nuk është si unë, që dua gjingla, mingla, gjyra, dzica, gjëra kështu. Ajo do gjëra sa më të thjeshta dhe nga gjërat e webit që kishte kjo faqe, asaj i pëlqeu ky bërzulyku, të cilin unë do ta provoj, ta shikoj se si duket. Gjithmonë nëse e mbërthej dot. Yes. Ja. Kështu duket bërzulyku i Sanjës, Anushi motrës, shpresoj do të pëlqej. Por do tentoj edhe njëherë të mbërthej këtë timin, akoma më ngusht, si që duhet mbërthyër. Më e mira që mund të bëja ishte të mbërtheja deri këtu, sepse më të vogël nuk ka shansin të mbërthej, do të më rëshket nga duart. Po, ja, ideja është kështu. Gjaj shumë bukur, po sidomos varsja, varsja më pëlqejnë është zakonisht shumë e bukur. Uroj shumë që mos tjetë nga ato që nxihet edhe këto ishin produktet që unë kisha marrë këtë herë për këtë bashkëpunim. Emrin e faqes do ta keni këtu, kodin me emrin tim do ta keni këtu, edhe të description boxi do të keni linkun e produkteve edhe të faqes nëse dëshironi që t'i hapni produktet edhe t'i hidhni një sy. Edhe nëse dëshironi të porositni përfitoni 10% ulje me emrin tim. Tani, e di unë se çfarë doni tek videot juve, të ja ku është. Po e zbret çikpis. Përqenjë, qëko parëse në mamë të përshë, se e bukur, qëko këtu. Përëta, në më mamë të, qëko. Dalë të shqyrtojmë pak. Si të duket?
You like it? Hai po qik të bali? Tani, plani i ditës për sot është që të ikim tek Sainsbury të blejmë një pul edhe nuk e di se çana duhet tjetër, sepse do gatuaj për shesh me pul. Albani donte një tjetër kulaç që i futet veza brenda, por unë nuk e di se si bëhet ajo, edhe as mami im nuk e dinte, as gjysha ime nuk e dinte, kështu që nëse ndonjëra nga ju e di këtë recetën që i vendoset veza kokrr brenda edhe piqet bashkë me kekun, o zot, bashkë me kulaçin, më komentoni çik aty recetën që t'ja bëj, edhe unë nuk e di as si quhet, si ta kërkoj. Edhe me atë rast unë do bëj një përshesh me pul, sa ato e bëj të mirë, kam provuar edhe herë tjetër, edhe kam bër, kështu që do shkojmë tek Sainsbury, kam bër, nuk do bëj ballakume, sepse dje bëra një tjetër ëmbëlsirë, i kishte vajtur mendja Albanit për një ëmbëlsirë me sherbet, tani që është mars edhe ndrohet gjaku, kemi nevojë shumë të gjithë për ëmbëlsira. Edhe bëra këtë ëmbëlsirë, nga anët tona i thon pandispan që bëhet me vezë, me miell, kuti un çaj holla tjetër. Edhe nuk e filmova, po ka dalë jashtëzakonisht shumë e mirë. Është me sherbet, sikurse e thash, edhe të shkrinte në gojë. Nëse ju e doni recetën, unë mund ta gatuaj edhe uaja, varet nëse dëshironi mund të më komentoni aty poshtë. Po për këtë arsye, meqense Albani më kërkoi këtë një ëmbëlsirë me sherbet, unë nuk bëra ballokume sepse kisha menduar që këtë vit të provoja të bëja një herë ballokume se si mund të nxirrja, se si mund të dilnin. Love you. Por kjo s'do të thotë që iku ditë e verës edhe unë s'mund t'i bëj. Mund t'i bëj edhe muajin tjetër, varet. Do bëjmë edhe tortën e çunit këtë muaj, kështu që nuk e besoj se do bëj ëmbëlsira të tjera. Dhe tani, bëj mirë të qohem, të shkoj në dyqan, të blej pul, sepse do gatuaj. Mëngjezin çunit sigurisht që ja kam dhënë, i dhash avokado me banane, hëngri të gjithë, gjysmë avokado dhe gjysmë banane. Edhe hëngri u kënaq. Piu dhe te mami, bëri një gjumë, një dremitje të vogël të paraditjes, edhe tani u çua dhe jemi gati për të ikur në dyqan, okay? Do ta marr mama me kangur, se kemi dyqanin këtu afër, nuk dua që të nxjerr karrocën kot. Mirë Logan? Por duhet të vishemi. Vesh mama si lepur ty? Të vishe si lepur ursët? Ha? Kësë tu janë njërës? Sa po bëm pazari neve këtu të Sainsbury edhe vajtëm me kangur me mamin. Që mos të mërnim karotësën këtë. Në kërna që? Që sa shumë një rritur. Kur të mban të mami këtu në fillim, nuk të duke i fare koka i skret, i se i vackel. Neva vetëm tre gjëra, një mint, ose në energjik, ose në ne, nuk e di si i thonë juve. Leva një pull, një super pull, sa rëndonë, zot i mas. Kjo bënte 5 pound, edhe sa kështu kilo është kjo. Nuk e pas kam peshë në këtë? A, po, u që nga gati 2 kile, 1.9. Edhe bleva dhe ca vez. Të më dhaja. Tani do të filloj urgentisht të gatuaj, sepse jam shumë bërë në gatimin. Dreka e birit për sot është kungull, brokoli dhe lule lakëri. Zjeva pak me vaj ulliri për pak minuta, se këto të treja që janë nuk duan shumë. Edhe nuk i kam futur në blender, po ja shtypa kështu copëza të vogla, edhe shpresoj shumë që të t'i pëlqej. Albani sa po erdhi nga puna, edhe po shkojmë për të marrë një pako që më ka ardhur nga Shqipëria, në fakt janë dy. Do t'a tregoj pastaj se çfarë kemi porositur, edhe po bëjmë një tentativë tjetër për të dërguar peshq në Shqipëri. Në qoftë se keni parë video në kur ne vajtëm në Shqipëri, u përpoqëm që të kalonim disa peshq edhe nuk na i lejuan në aeroport, nuk e di se çka ndodhur me ata të shkretët ose kanë ngordhur ose i kanë mbajtur atje ata punojës të aeroportit. Edhe këtë herë mami kishte pyetur një nga këto që sjellin gjëra me furgona, edhe ai kishte thënë që po mund t'i marr. Shpresoj shumë që t'i marri edhe t'i kaloj, jo t'i marri dhe t'i ngordhi rrugës. Edhe kemi futur këtu tek bidoni disa, është një femër e madhe, një mashkull i madh dhe të tjerat janë femra të vogla, më duket. Edhe ushqim, gjithashtu kemi edhe një pako tjetër me ushqim këtu sepse do rrin disa ditë, domethënë të paktën një javë do jenë këtu te bidoni.
edhe shikojmë se çfarë do të ndodhë me këto, do t'ju update-oj. Kemi edhe dy kërmin me qëllafi. Kjo rruga gjithë gunga, o zoti madhë. Ja, njëri këtu, edhe tjetëri nuk e di se ka është. Ti mbaj drejt tani të shkretët se gjyna, u meruan. Edhe kemi bërë një vrim këtu që të marrin qika ajërë. Sapo erdhëm, vajtë morëm pako, si kurse ju thash, edhe këtë më mbërtheu Albani, edhe rikështu. Tani, rëndon këtej, prandaj këthejt, kështu, po s'ka problem. Edhe këtu e njërat që morëm, por jo vetëm, do të tregoj tani se që kemi marrë në Shqipëria. Fillojmë këtu me çaj mali. Sigurisht sa herë marrim pako, marrim edhe çaj mali, se gjatë dimrit ne e pim shumë. Edhe dimri është shumë i gjatë këtu në Angli. Kemi marrë pastërma. Këtë e haun me fasule, Albani nuk e do fare. Ka marrë disa nga këto makaronat që janë për pasticho, për të bërë atë pasticho greke, numri 5, a më duke se janë, numri 6, që janë të trasha me këtë vrimën. Sepse këtu kam kërkuar nuk e di në sa vënde dhe nuk gjej, dhe ta bësh me pene, nuk më pëlqen fare ajo pasticho greke. Gjithashtu i kërkova mamit të më fuste një pako nga këto, më ka futur 2. Nga këto makaronat e vogla për supët ja bërçunit, se dhe këto i kam kërkuar edhe nuk i kam gjetur, të pak të në ato dyqanet që kam parun. Këtu kemi gliko are, që është glikoja më e mirë që unë kam provuar. Këtu kemi reçel figu, reçelin e figut e ka shumë qejf Albani, edhe është një kov vetëm për atë. Këtu kemi reçel luleshtry, këshu qërshie, këtë e kam qejf unë e hashun. Shiko mami im. Për dhëndrin ka vendosur një kovë me reçel fiku dhe për çupën e vet ka vendosur një vazo me reçel qërshie. Mirë. Do t'i shënoj këto gjëra në tela. Këtu kemi salcëkosi dhe tani është të verdhë, sepse është me vaj ulliri, nuk është e prishur. Këtu po është ka gjizë me speca, të dyja këto më pëlqejnë shumë mua. E ka rregulluar çik mua betin këtu në tela që e prishit reçeli. Edhe këtu kemi petë. Këto petët i bën gjyshja ime. Edhe unë i mora për Loganin. Edhe këto tjera gjyshja ime i bën, po nuk e di pse më doli të thoja këtu. Këto i mora për t'ja bërë Loganit, sepse mbaj mend që dikur motra, mami ja bënte motrës, edhe ajo i pëlqente shumë, kështu që i thash edhe unë të më dërgoj për çunin. Unë nuk i ha, nuk e di Albani. Ai ka provuar ndonjëra apo jo. Dhe gjëja tjetër që e marrin pothuajse të gjitha migrantët që jetojnë në Angli, janë patatinat Lay's, Lay's me rigon, sidomos. Sepse këtu nuk ka, ka disa lloje të tjera, është një afërsisht e ngjashme me këtë lejsin, edhe ajo është me qep të njoma, po nuk ka të njëjtën shije, këto janë super më të mira, edhe sigurisht që nuk do mungonte një koli ose një pako me lejs te këto që më kanë dërguar prindrit. Harrova t'u tregoja edhe këto vazot katrore të bardha. Në fakt i prisja se do ishte një çikës më të vogla, po që kanë goxha të mëdha. Kam kërkuar jashtë masë shumë këtu për vazo të tilla dhe nuk kam gjetur fare. Këtu gjej vetëm si ato vazot kafe të shëmtuara që kam, edhe i porosita dhe këto nga Shqipëria. Edhe me zor po pres të vendos tullet e mija të bukura këtu. Morëm edhe këto tre tavolinat që unë i kisha fiksim, që po i mbërthen Albani tani. Edhe nuk e zgjodha në atë formën që zakonisht janë këto, por zgjodha që të kishin një formë tjetër. E vogla është rrethore e thjesht, kjo ka këtë harkun edhe e madhja pak a shumë si kjo. Edhe Logan që nuk e lati Albani të punoj. Tani do t'i mbërthejmë këmbët edhe do t'o të regoj pastaj. Për darkë, sonte kemi mango me boronicë. Mangon e kam futur në blender, ndërsa boronicën e kam shtypur në pyrun. Sa po mbarova me gjërat, i kam vendosur të gjitha në përvënde, përveç atyre patetinave që nuk e di se ku do t'i fus, do t'i gjej një vend nesër, edhe i kam bërë punët aq shpejt sa që po më merret fryma. Tani me zër po mbushem me frym. Logan ande ma tanë që po qan, duhet shkoj pa tjetër të vëçunin në gjumë, të heq këtë make-upin se ma shpifi nuk po e duroj do të më në fytyr, edhe do t'ja fus një gjumi për 7 pal qefe, sepse jam shumë e lodhur, kështu që do shihemi nesër. Tavolinat të shikoni dhe njerë tani që është dit, janë shumë të bukra, më pëlqenjë është masa shumë, edhe është fiks kjo ngjyra e nudit që dua unë edhe e bardha sipër, por këtu kemi një montim gabim nga ana e Albanit. Shikoni se vjen kjo? Kam përshtypjen që kjo nuk duhet të rri kështu, sepse shikoni ndale.
Çande zologan. Nuk jam fort e sigur në qoftë se kjo është kështu. Do të tentoj një herë ta vendos në anë tjetër këtë, po e vura dot. Më duket shumë shtrëmbër, kështu që mora këtë gjën e veglave të Albanit, edhe do përdorim kaçavidën, edhe këtë gjën që ta heqim njërën këmbë, do më thënë këtë, edhe ta vendosim për sëri. Filën si fillim, do ta lirojmë nga vidat. Ta ka shpirti imi bukur, Logan është ka fazi vetë që do e shumë të dali, po në qofë se del, do vi direkt këtu dhe nuk do më lërë. Si që pa dje kur po i monton të Albani, që vinte i ulesh këtu. Nuk e linte. Pra ndaj u nuk po e le të dali. Tani. Po juve i bëni vetë këto gjëra në shtëpi, apo lini burrat? Tashti, e që në këmbën. Edhe e shikojmë dhe njëherë se si ta vendosim. Duhet që tjetë me këtë të dalën kështu. Asa jo, pa. Apo kështu drejtë. Shpirt, duhet kështu kjo. Asa. Kudo këtu dhe shiko mami që po bërë. Nuk do prekë është gjë, e thamë. Thamë bashkë nuk do prekë është gjë? No, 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 gabim. Shumë gabim i mafë. Se unë përbej të qka këtu, së më të ma heqë është i mua. Dhe arle të bëthe, ama se do vritesh. Kur të rritë është ti do t'i bësh ti mamit këta, kur mos tjetë babi në shpi. Okej, more vesh. Dhe ta vëmë dhe këtë fundit. Mos, please. Mommy's baby, I love you Logan so much. Nuk më pëlqen sepse vjen këtej tani, vjen si e futur brënda këmba, ndërkoj që duhet ishte pakës si e nxjerë, si që është kjo, që vjen qik më e nxjerë nga tavolina, dhe kjo duhet ishte pakës më e nxjerë këtej, të vinte këtu. Jo t'i këte këtej, këtës po kuptojun. Ja, ngritë kë. Edhe kanë afërsisht të njëjtën ngjyrë me këtë. Kjo ka një çikës më të çelët, edhe këto nuk janë të gërbishtura, është vetë kjo. Edhe këto kanë kështu. Dhe që të jemi të qartë, tapeti nuk është i çelbur, tapeti vjen si në ngjyrë më pana, më krem, nuk është i bardhë, e bardhë është kjo. Prandaj, se mos thoni e paske bërë krom tapetin, se po e mbaj këtë tapet si sytë e ballit. More vesh ti. Kështu jam shumë happy me tavolinat e mia. Thank you mami dhe babi që mi bletë dhe mi dërguat. Edhe më zërë po presë që të kem edhe tavolinën e madhe, të bleja të që dua, edhe bashkë me karigat, se sigurisht nuk do rri kjo që është këtu. Akoma nuk është sistemuar shpia si që dua unë. Ah, nuk ju kam të reguar që kemi vendosur televizorin e mur? Më duke se nuk ju kam të reguar, shikoni se si duket. Pas ka filluar dhe Tom i Jerry aty në YouTube vetë. Edhe do merremi pak me atë, sepse edhe ajo nuk është ashtu siç dua unë. Vazot e bardha i mora, jo për këto lulet, por për ato që kisha aty poshtë, të cilat i kam hequr, edhe i ka vendosur Albani aty për momentin. Do t'i ndroj këto të dyja, do t'i vendos vazot të mëdha. Edhe nuk e di se kë tjetër do vendos tek vazot e mëdha të bardhat që më dërguan prindrit. Se ti po kam treguar këto që i bëra tek videoja tjetër. Ata atje e kam lule gjarpri nga ato që i kam vendosur në uj, edhe kam birë që lëshojnë në rëjnë, do me thënë, edhe ja ku është tani këtu. Dhe përveç kësaj, kam edhe një tjetër, kam vendosur dhe këto, si kur se e keni parë, dhe përveç kësaj, Logan vështon tjetë këtu, kam edhe këto, të cilat i kam bjellë po njësoj. Kam vendosur një gjethe në uj, kam lëshuar rënjë dhe një rënjë, një gjethe, shikoni se sa degë ka bërë. Dhe këto janë të gjitha degët e reja, sepse gjethja që unë bolla, nuk e di, u kalpë, u shduk, nuk është më. Zori këtë degën e këtyre të gjithave, edhe ajo vetë që duhet ishte këtu për shumë, nuk është më, nuk e di, si dhe, ndoshta kështu funksionon.
Edhe këto po të qerin akoma të reja. Një filiz i vogël këtu. Një tjetër këtu. Kështu, më pëlqen shumë këto dhe do merem. Ndoshta do t'i bëjmë sot. Këtu na kanë ngelur këto peshqit e vegjël. Shumicën ose diku te 5, 6 copë, 7 copë, nuk e di se sa ishin tek ai bidoni, që kishte futur Albani edhe kërmin. Edhe nuk e keni ide se sa kërmin ka flakur Albani përpara një jave, sepse kishin bërë jashtëzakonisht shumë. Edhe vazhdojnë akoma të ketë vezë këtu, të jenë të mbushur prapë me vezë kërmili. Si koni ku janë të vetri, si për hapin gojen. Okej, tani duhet vazhdojnë të pastroj këtë. Si fillim do merren me lule, do t'i kaloj ato dyja tek vazoja e bardhë. Ti çfarë po bën këtu? Çfarë po bën? Zguxon të vesh një gjë aty se ti merr direkt. Logan, sa po ra, edhe vrau një qik balin e bëjt të kuqe, të kjo, ra me kokë mu këtu. Po mos më këthe mua këte tani, se po flasë për ty unë, o qunë. Ti bërtasim kësaj gabim, shumë gabim ke bërti. Ti ke bërë shumë gabim. Shumë e keqe, që më vrave qunin mua. Ta të shikoj mama. Ja, i bërti ti mami, shumë gabim ke bërë. Mos bëj më gabime të më vrasës qunin mua. Shiko, ju bë bali flaki kuqë. Shumë gabim ka bërë kjo. Ashtu, puqi mama të dhe usërove ti. Puqi mama të, edhe ti usërove direkt. Do të kafshash të një të lumët. Oj. Bje me kam të veta edhe vritet edhe pasaj qanë. I di shapka tani që mos t'i preki me. Ka bërë gabim ajo? Ka bërë shumë gabim? Pa i tuat? E hap gojë njerë 5 minuta para. Ja. Kjo nuk lëpijet dhe ka bërë dhe gabimit i gjitha. Mirë? Po që mama t'i balin, që u vrave këtu, është qjerë këtej, është bërë Scarface komplet, je bërë ta mamë si a i Logan të ka i filmi. O X-Men i im ti. Mami jam bërë thëjnë për të ndërruar, në base i ndërroj sot. Po me la Logan që thonë, që thmonë po me la Logan. Bye bye! Bye bye! Edhe, mos nga thmonë i gotë sa ndëj, jo? Do t'i thuash mami të tërha kur të vish në shtëpi, mirë? Mirë, mëngjes nga dita numër 2. Brrrr, thot. Çdo mëngjes Albani për para se t'i ki në punë më ndes kaloriferat edhe t'je ishte ngrotë edhe i thash mos me ndis për. Sot nuk me ndes edhe kam thot. Nise, dita për jashta është akoma vrentur. Ka një qikës gjysëm rrezë djeli. Asë se plot nuk duket të jetë. Kaloriferat në vejlëm 16. 17 gradë edhe kur vetë ambient i ka që ato ndisen vetë, po më pas kam fëtot tani. Quni po bën nani, u zgjua në mëngjes, e vura prapë në gjumë, i dhash për të pirë edhe po flet e krevatim, më erë dhe një messenger. Rallë herë më vi messenger, së spara e për dorë për nda. Do të nisim ditën me lace, sigurisht. Si sa të tjera që të kem akoma nga këto dërsa të më vinë ato të mos më mërëllë do bi kafe sa po më pika kafe zakonisht kur isha në Shqipëri pija macchiato me lejs sa herë u lesha në kafe macchiato dhe lejs kombinimi perfect po ju e bëni këtë i lash lejsët edhe për parë se të gjohë quni duhet të bi kafe edhe të hadhe për mëngjezin. Ati do t'i bëj sot banane dhe boronic, më duket se këtë përzirje nuk ja kam bërë ndo njerë. Ja kam dhënë të dyja, veç mas ose me përzirje të tjera, për së bashku të të dyja s'maj mund që ja kam bërë ndo njerë. Do t'ja bëj sot, edhe për drejt do t'i bëj vezë të zjerë, ndoshtë do t'ja përzirje prap me avokado, ndoshtë t'a nuk e di, me që shkon tjetër veza, dhe futëm t'a lexoj aty. Edhe bëj mirë për kafe, për para se të zgjohet ai zotria. Edhe po flasim me zotë ullët se më është bërë kjo më është bërë fiksim tani që mos të zgjoj. Se po e zgjoba, birë në në hajtë me romata. Të bëjmë që kafe tani.
Më erdhen edhe këto nga Shqipëria. Shikoni çik so cute që janë, o zoti madh. Sa të vockla. Shpresoj t'i bëjnë, no? Edhe me kështu pelush në brënda. Tani sa nuk është erur akoma, do kaloj një qik këto dy lulet të këto vazot. Janë gogjama të mdha, shikoni pak diferencën këto që kam unë. Edhe kjo e madhja është deri këtu. Do t'i kaloj këto të dyja. Edhe këtë do kisha qef të ndaja. Po nuk kam një vazot bukur, si e bardha për shumë që vendosa atë tjetrën. Edhe ndoshta do t'a vendos për momentin si që është në këtë vazon, se bashku. E në base më vonë do t'a ndaj. Do vendos edhe ato se ajo është bërë skandalozë shumë keq. Po kam përshtypjen se ato do t'a vendos në një nga ato vazot e tjera, se ato kam për momentin tani. Edhe se dia do më dali pleu për t'i bërti gjitha këto. Kështu që shojmë e bëjmë se sa cop do bëj sot. Rregulloj Albani këtë këmbën, ja vendosi një çikës fare më të hapur në krahasim me çekishte, i bëri një vrim tjetër, domethënë ndryshoi pak, edhe duket më mirë tani, më pëlqen kështu. Ana tjetër duket okay këtej. Edhe mbolla këto dy lulet, dje. Nuk ua tregova dje sepse nuk e di pse, mora me çunin, më duket dark. Këtë një edhe atë tjetrën. Këto vazot janë goxhat mdhaja, i prisja më të vogla, po që nga goxhat mdhaja. Edhe për momentin e kam lënë këtu, i mbolla të dyja së bashku. Edhe këto të vocklen. Edhe ata atje nuk e di ku do t'a vë akoma. Kështu janë.